Ne si grupim qytetar Bajsikë Durrës kemi zgjedhur ditën e 28 nëntorit, festën e pavarësisë për të kujtuar të datë me shumë rëndësi historike. Si ty do bëjmë sot një pedalim për rreth qytetit me muzikë patriotike në sfond dhe me flamuj për të krijuar atmosferën e festave në qytetin tonë. Ne urojmë të gjithë shqiptarëve në të gjitha trojet shqiptare dhe në të gjithë botën ku ata ndodhen gëzuar festën e pavarësisë dhe urojmë që të ketë vite sa më të begata dhe sa më të mira për kombin tonë.